Të dashur miq, personazhin e ditës për sot nuk e kemi një, mirë po kemi 2000 dhe një producent. Pra në mi është Edona Bazaj, Miss Drenosi 2015. Gjithashtu Burim Kiçina, producenti Miss Drenosit, po ashtu Kaltrina Elçani, Miss Publiko. Mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se erdhët. Ne kemi kënaqësin që sot jemi në studion e 3 ditës këtu tek ne. Kërë me shturime, edhe për të me të pyta, është e rëndë korona. Jo. Atëherë, në të vëmish nga të regoni që sa ko keni filluar të konkuroni në eventet dhe bukuris. Kjo është hira një me e por, që kam konkuruar. Po për ju, Kaltrina? Sa ka qenë vështirë burim të organizosh mis dhe misel Drenosi 2014 nësë zga bëjt, gjithashtu edhe 2015. E vështirë është punë e lodhshme, po kur e bën me kënaqësi, arrin çdo gjë. Pra ne kishim dy organizime, është hera e dytë, tani organizimi mes Drenosit 2015, kishim edhe mes Mister Drenosit 2014, dhe ishte një punë e vështirë, por me përkrahjen e producentit Dashnor Aslani nga Feriza, nga kompania Moda City, e kemi arrit mjaft sukses. Edona, më thuaj tani kush ka qenë ata të parët që të kanë ditur që të konkurosh në këtë event bukurisë? Ishte familja ime, shoqëria që më kanë përkrahur që më mirë. Po për ju, Kaltrina? Edhe për mua ishte familja, edhe kisha dëshirë të krijoja një eksperiencë po. Çfarë ndjesie është konkurosh për të herën e parë, gjithashtu edhe të fitosh këtë çmimin e parë? Është ndjesie shumë e bukur. E keni pritur? Po për ju Kaltrina, sepse me njerë pas çmimit të parë titullit mes, me dhe thot të fitosh edhe mes publiko është jashtë zakonisht shumë e mes, sepse të duan ata që janë aty për të ndjekur. Për mua është një ditë e bukur që kanë fituar çmimin mes publiko. Po? Dhe më thonë është një ditë e mirë që kanë fitu... Po pra, masi që ke pas për krahjen e publikot, besoj që është shumë i rëndësishme votimi i publikot dhe është çmim shumë i rëndësishëm çmimi i publikot. Keni mënduar që sharet e donat që do të konkurani për mise në eventet të ndryshme të bukuris, apo ka ardhur, që të temi spontanisht? Ka ardhur spontanisht, për më ka pëlqyre gjithmonë. Ka pëlqyre gjithmonë. Po për ju, Kaltrina? Edhe për më është. A mi aftona e fanja, për shemë, kur të të babi, ose mami, motra, apo vlau, që je bukur, ose je bukur konkurasë, do të fitash, apo duhet i kesh disa parimet, cilat duhet i ketë një mes? Duhet i kishë disa parime, se por i gjatësin, bukurim, të tjere. Kaltrina, që për mëndimi i këtë ke? Po, që shto. Tani e dim që kemi misat të ndryshme si në Kosovë, si në përbot. Kemi ndo një mis që ju ka inspiruar, që të ty e donat, që të ty Kaltrina, apo edhe producentin? Besa Goshin. Besa Goshin, po që... Si që Besa është dhe nga dhe qytetit ju. Po, duhet të ndalëm këtu veç se... Dhe ka pas një sukses të madhë. Veç se ishte qytetit tuaj e përmendet, apo? Jo, dhe se është taman e bukur dhe ka pas sukseset në dhe Besa. Po i rëmbeni kurora t'ju bëjnë dhe të ndjej. Keni mënduar pas këti qmimi, ku do të vazhdojni, ku do të konkurani? Pas këti qmimi do të shkoj në që në bëhët në Itali. Në Miss Evropa Kontinentale, pra. Keni qenë edhe në vitin 2014 me një vajtë në Macedonin, duke të? Po, ishte Miss Drenosi 2014, Rina Imeri, ku mori pjesë në Macedonin, një gorë ndërkëmtare, pra, dhe përfaqësoj Kosovën, pat një sukses të mirë atje dhe. Sa shtete ishin pjesë marës atje? Kanë qenë 15 shtete, një gorë shumë rëndësishme. Dhe sukseset të ndryshme, vajzat e Kosovës po që janë të bukura. Po me shkujt me thoni ndo një emër. Misterave, kemi edhe misterave, kemi modele. Ose ndërkontar, ndo një emër nësa ju kujtohet. Modeleve futbolist është, por David Beckham të rëmbetet edhe taman model, edhe pse është futbolist, ka pas një sukses të madhë edhe në botën e modës, pra është David Beckham. Po prej vajzave? Sofia Loren vazhdon të mbetë. Po, po tjetër është më aktuale. Ka pasur konkurencë tek Miss Drenosi 2015? Po, ishin gjithsej 15 vajza, pas prej tyre morën çmime dhe të tjera. Të tjera suksese në të ardhmen, në besojmë shumë. Sa është punë e lodhshme, ti jesh producent, është e lodhshme besoj, por në njërën mënyrë, këtë bësh edhe me vajzat bukura, të rrethane bukura,
Apo jo? Po, është, tashtë dhe majrët, është punë me lodhshme, pra, por, ja rrimë një dëshirë, një qëllim për suksesin, për përfacimin e vajzat që do të marrin pjesë edhe në gora ndërkombëtare, po në Kosovë, tani kemi projektet mes Kosova, ato është presoj se Kaltrinë do tjetë njëra prej kandidatëve, pra e donën masi është në gora ndërkombëtare, Kaltrinë do tjetë në mes Kosova. Kaltrinë e duke u përgatitur? Në fitnesse. Në fitnesse, me këto, se po është e vështirë, ti me njënë është disa ushqime, si keni punë në ushqime, se misat e dim që duhet të kenë një linjat e trupit perfekte, edhe duhet të kenë kujdes që atë ushqimit. Keni vështirë, jo, të dyja? E kanë vështirë, por janë taman mirë për momentin, edhe së besaj që ka nevojnë diska, në fitnesse apo diska, të dyja i plecojnë kushtet për me qenë mes, taman. Kush ju ka përkrahur në këtë drejtim, po flasim nga financa dhe organizimit? Kishim përkrahjen e disa kompanive, duke filluar nga Moda City, Perizaj, një përkrahje të fuqishme nga Moda City pra, e kishim shtepin e modës, Blinin e Drenas, pastaj ishte butiku Albulena, saloni i vajzave që u përkujdes për dukjen e vajzat, pra ishte saloni Mimoza në Drenas, është të kishim një përkrahje, po gjithashtu ishte edhe një përkrahje e komunës, e drenasit, drejtëris, kulturës, që edhe jena ka përkrahje në këtë projekt. Edona dhe Kaltrina, përveç angazhimeve që ke në botën e modelizmit të temi, qëfar angazhime tjetër keni në jetën përdishme të temi, ose sa keni kohë të lije, qëfar bëni? Në fillim, prioritet është shkolla, në pas modelizmit. Qëfar studionin, qëfar dhenin, që publikot që një e më shonë juve? Unë jam në vitin e fundit, më kuronte në shkullën Gjimnazi Gjergj Katriti së ndërgjion në Drenas, këtë vete përkundoj shkullën. Po pastaj qëfar... Për ndryshe, duat të ndërlidhëm pak, për ndryshe, të dyjat janë zënëset e shkelqyshme dhe kjo është shumë rëndësishme. Po mirë, ti është bukur, kesh suksese në mësime, kështu të mëne kompleton një karakter të bukur e bënë. Po, Kaltrina, dhe? Dhe një në shkollën në mesme, vitin në fundit. Të dyjat pra janë materon, dhe besej që këto dhe të jenë konkurencë edhe në mes matura, atë dhe të kënë rastin. Bëni edhe mes matura? Po shpresoj, si vjetë jemi atë si stafi mes Drenasit, dhe të jemi në juri edhe në mes matura atë me stafin të unë. Pra Drenasi Fashion Group, dhe të organizaj edhe mbromin e maturës për mes që është atë. Për atë konkurenti ju të dyja. Bukur. Qëfar drejtimi do të zgjedhni kur të shkoni në fakultet? Keni plan të studioni në Kosovë, po të dërmi është Kosovë, sikur? Pasi ta përfundoj shkullën, mendoj të studioj psikologi. Psikologi. Po jo, mendoj të bërë mjeke. Të bësh mjeke. Kendo një lamit të caktuar, apo të përgjithshme? Lamit të përgjithshme. Tani duhet të di sa jeni aktiv në rrjetet sociale, sa i përdojni. Cila më shumë e dojnë. Por e Kaltrina bërë. Cilat janë rrjetet që përdojni më shumë? Instagram, Facebook, Twitter? Instagram. Po e dojnë? Instagram. E dojnë, sa ka o perspektiv në Kosovë tjeshme? Në Kosovë krasuar me vendet tjera nuk ka shumë sukses të madhë në mes ose modele. Po modele. Po mendimi juaj, Kaltrina? Njët, më ndonë që nuk ka. Shola bëhet mirë herave të tjera, në përmisat të tjera cilat vinë. Por ju, pëse që do të bëni suksese edhe në vendet ndërkontare, pasi që veç do të shkoni atje, qëfar pritet? Pritët të shumë prej Edonas, pra do tjetë në mes Evropa kontinental, në mesin e gjitha shtetev evropiane, pra që marim pjesë ato, në vështë pak tjetë dhe prezentimi Kosovës, pra pikresht nga Edona baza i mes Drenasit. Keni provuar të bëni fotografi profesionale, apo endë nuk keni marrë me këtë? Për fotografit e mija dhe të tira, Mirët Albert Simone, një fotograf shumë shkëllqyshëm. Sa një ndu e dhe të dyja përduke një bukur, me i po edhe fustani e po më përqenë shumë. Me që jemi të fustani, pra fustani është nga butiku Blini, Drenas. Butiku Blini. Që ishte sponsor edhe në mes Drenasi, pra që dy vite na përkra, si agencion i modës, kemi mështetje në butiku Blini. Dhe falenderojmë shumë.
unë dhe ju kësha maj deri në fund të emisionit, mi po minutua gjim i për ju, ishte kaq, unë po i falenderoj shumë, nëse keni diçka për fund, atë erë urderoni. Jo, vetëm falenderit, për ftesën, ishte e knaci kemi sot në studion e ju. Knaci e edhe jona. Suksetet më të qeshme, Ivona, Katrina, falenderit. Edhe për duken ti me falenderoj salon në ndullimi Tina dhe Trenaz dhe butiku Blini të Kusona të me fili të në qeko. Faleminderit juve që ishit me ne po shpesoj shumë që herat të tjera kur të namini, du të namini edhe me kolorat të tjera, edhe me tituj të tjerë, sepse dim që vajtët e Kosovës janë të bukura. Faleminderit juve. Tani do të shkojmë me diçka tjetër dhe rikthehemi përsëri në studio miq.